Mirë se erdhët në kanalin tonë, shikim të e kenshëm. Dhurata e babait të Heidit për çiftin, një surprizë e veçantë për Romeo dhe Heidi, së fundmi, në mediat rozë ka qarkulluar lajmi për një dhuratë të veçantë që babai i Heidit i ka bërë çiftit të njohur Romeo Veshaj dhe Heidi Kosiqi. Burime pranë familjes tregojnë se dhurata është simbolike dhe e mbushur me emocion, duke reflektuar mbështetjen dhe dashurinë e tij për lidhjen e tyre. Mësohet se dhurata është një pronë e veçantë, e cila simbolizon një fillim të ri për çiftin. Romeo dhe Heidi, të emocionuar nga ky gjest, kanë shprehur mirënjohjen e tyre, duke e cilësuar si një surprizë të paharrueshme. Fansat e çiftit janë të entuziazmuar dhe kanë shpërndar komente pozitive. Duke i uruar atyre një të ardhme të lumtur së bashku, Heidi Baci është një figurë në rritje në botën e televizionit shqiptar. Pas lidhjes së saj me Romeo Veshajn, ajo ka fituar më shumë vëmendje publike. Sipas disa burimeve, Heidi po shqyrton disa projekte televizive, duke përfshirë angazhime në programe argëtuese dhe modelim, megjithatë, ende nuk ka një konfirmim zyrtar për ndonjë projekt specifik. Të rejat për zhvillimet e saj të ardhshme priten me interes nga publiku. Romeo Veshaj po vazhdon të jetë një nga figurat më të spikatura të televizionit shqiptar. Aktualisht, ai është i angazhuar në spektaklin e humorit Më lër të flas, të cilin e drejton bashkë me vëllain e tij, Donald Veshaj. Përveç këtij projekti, Romeo ka përmendur shpesh se është duke punuar për projekte të reja televizive dhe artistike, të cilat pritet të surprizojnë publikun. Ka pasur spekulime se ai mund të përfshihet në një serial komedi ose një projekt kinematografik, por deri tani nuk ka detaje konkrete. Romeo dhe Donald gjithashtu janë të njohur për angazhimin e tyre në organizimin e shfaqjeve live dhe projekte të tjera në platforma digjitale. Na lini mendimin tuaj në koment dhe për më shumë video interesante mos harroni të na bëni subscribe. Faleminderit për vëmendjen.